Kolegji i posaçëm i apelimit shkarkon Besnik Muçin, por antari kushtetuesis e quan vendimin antiligjor dhe thotë se nuk do të largohet nga detyra. SBA sugjeron që palët i drejtohen Komisionit Venecias për gjykatën kushtetuese, shpërthen Meta jo më diktat të ambasadorëve palaço. Partia Popullore Europiane rezolut për situatën në Shqipëri, kriza të zgjidhet në dialog, kancelaria Merkel angazhim për hapjen e negociatave. Policia akuzon gjykatat se po lënë të lirë kriminele, drejtori i përgjithshëm Ardi Veliu deklaron se grupet mafioze po përdorin vrasësit me pagesë. Presidenti Vučić mbledh Këshillin e Sigurisë Kombëtare për skandalin e spionit rus, Moska qetëson Beogradin, marrëdhëniet nuk cënohen. Të nderuar zonja dhe zotrinj, përshëndetje, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 15 këtu në Vizion Plus. Antari i gjykatës kushtetuese Besnik Muçi u shkarkua sot nga kolegji i posaçëm i apelimit. Ai u gjet me shkelje në deklarimin e pasurisë dhe pastërtinë e figurës, por Muçi e quajti antiligjor vendimin e kolegjit, duke thënë se ai nuk prek detyrën e tij si antar i kushtetueses dhe do të vazhdojë të qëndrojë në detyrë. Ky qëndrim e thellon edhe më tej ngërçi në gjykatën më të lartë në vend. Antari i gjykatës kushtetuese Besnik Muçi u rrëzua nga vetingu për shkak të kriterit pasurisë. Kolegji i apelimit e shpalli vendimin duke e shkarkuar nga gjykata, antari së cilës u bë vetëm pak javë më parë. Trupi gjykues, bazuar në nënën 66.1, shkronja B e ligjit 84/2016 për i vlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë vendosi ndryshimin e vendimit numër 58, datë 1/8/2018 të Komisionit Pavarur të Kualifikimit dhe shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit Besnik Muçi, prokuror në momentin e fillimit procesit të rivlerësimit, gjyqtar i gjykatës kushtetuese në momentin e shpalljes këtij vendimi. Vendimi i kolegjit kujdesej të theksonte se ai shkarkohet si antar i gjykatës kushtetuese, por vetë Besnik Muçi shkaktoi jo pak habi kur deklaroi se rrëzimi në veting nuk ka lidhje me pozicionin e tij, e se ai vazhdon të jetë antar i kushtetueses. Vendimi në fakt i kolegjit apelimit që dha sot është, ta them me një fjalë të thjeshtë, nuk afekton funksionin tim të antarit të gjykatës kushtetuese. Kolegji i posaçëm i apelimit sot nuk mund të shtrijë kompetencat e veta mbi antarët e gjykatës kushtetuese të zgjedhur sipas parashikimeve kushtetuese të ndryshuara në vitin 2016. Muçi ka shpjeguar se vetingu ka efekt mbi të si prokuror, por në momentin që ai hoqi dorë nga organi akuzës, duke u betuar tek presidenti si antar i gjykatës kushtetuese, kolegji i apelimit nuk mund të marrë vendim për të. Sipas Muçit, ai mund të shkarkohet vetëm nga gjykata kushtetuese. Kolegji i apelimit nuk ka kompetencë mbi antarin e gjykatës kushtetuese. Mbarimin e mandatit gjykatës kushtetuese e thot qartë kushtetuta, e konstaton gjykata kushtetuese. Që prej vitit 2016, kur u miratuar reforma në drejtësi, Besnik Muçi është i pari që deklaron se do të vazhdojë të qëndrojë në detyrë pavarësisht se shkarkuar nga vetingu. Argumenti i tij mbështetet mbi pozitat e veçanta ku ligji themeltar i shtetit e ka vendosur gjykatën kushtetuese, e ku parashikohet se antarët e saj shkarkohen nga vetë gjykata. Por që të merret një vendim i tillë, kushtetuesja duhet të ketë minimalisht 6 antar nga 4 që ka aktualisht. E nëse pranohet kjo logjik, Besnik Muçi do të qëndrojë gjatë në gjykatën kushtetuese. Nga ana tjetër, procesi i vetingut u ndërtuar që njerëzit të cilët kanë cënuar besimin e publikut tek drejtësia të largohen. E për shkak të vetingut, gjykata kushtetuese ngeli vetëm me një antar për më shumë se një vit. Nga ky këndvështrim duke zbatuar vendimin e kolegjit, nesër gjykata kushtetuese duhet thjesht të konstatojë mbarimin e mandatit të Besnik Muçit e më pas presidenti Meta të rihapë sërish garën për këtë vend vakant. E me sa duket, të gjithë do të presim gjykatën kushtetuese për të kuptuar më në fund nëse Besnik Muçi është shkarkuar apo jo. Me një gjuhë të ashpër dhe të paprecedent, Ilir Meta sulmoi sot ambasadën amerikane në Tiranë si dhe ndërkombëtarët për situatën në gjykatën kushtetuese. Ai quajti palaço ambasadorët që kërkuan të drejtohet Komisionit Venecias për zgjidhje, duke thënë se përgjigjja e tij do të jetë referendume. Presidenti i Republikës Ilir Meta njihet për qëndrimin e ashpër ndaj ambasadorëve të akredituar në Tiranë.
por sot ai ka shpërthyer kundër tyre, duke theksuar se kushtatuta është i vetmi udhërhyes për të. No more rule of embassy, rule of law, si në Shtetet Bashkuara, si në Europë. Faleminderit. Ky reagim i ashpër i kreut të shtetit erdhi vetëm një ditë pas një telefonate që ai ka zhvilluar me të dërguarin special të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Ballkan, Matthew Palmer. Amerika ashtu nuk është as të rrugë Elbasanit, as në Xibrak, as të rrugë Kavajs. Amerika ashtu, Europa ashtu. Meta ka cilësuar hipokrit vendimin për t'ju drejtuar Komisionit të Venecias për debatin në lidhje me antarët e kushtetueses. Larg duart nga gjykata kushtetuese. Hipokritët që duan të çojnë gjoja tani këto akte në gjykatë në Venecia, ata janë hipokrit, sepse duhet të çonin zgjedhjen e Arta Markut me 69 vota në kundërshtim me Venecian, kur e kundërshtoi edhe opozita dhe gjithë të tjerët. Tani duan ta bëjnë për të shpëtuar dvoranin, sepse dvorani nuk është fajtori vetëm. Dhe dvorani ka patur dhe garanci të disa palachove ndërkombëtar për të përdhunuar gjithë procesin e këtë siç ka ndodhur. Shikoni dhe avokatin e popullit. Si asnjëherë më parë, presidenti i Republikës Meta i ka cilësuar palacho ambasadorët duke paralajmëruar se do të kërkojë referendum për gjykatën kushtetuese. Ka vetëm një zgjidhje për Edi Ramën dhe për disa palacho ndërkombëtar, se shumica e tyre janë njerëz shumë serioz dhe me integritet, janë si zonja Glover dhe si shumë të tjerë këtu në trupin diplomatik. Ka vetëm një zgjidhje tani, referendumi. Ata të dalin, nuk i pengoj edhe diplomatët me Edi Ramën, dhe unë do dal me gjithë shqiptarët të cilët duhet të rimarrin dorë sovranitetin e vendit. Ashpërsimi i toneve të presidentit Meta erdhi pasi ambasada amerikane u sugjeroi palëve t'i drejtohen Komisionit Venecias për t'i dhënë zgjidhje debatit nëse antare e gjykatës kushtetuese është Marsita Xhaferllari apo Arta Vorpsi. Të njëjtin sugjerim ka bërë edhe Bashkimi Evropian, i cili po ashtu është kritikuar fort nga institucioni presidencës. Por ndryshe nga presidenca, majoranca është e vendosur të drejtohet Komisionit të Venecias për ngërçin e krijuar në gjykatën kushtetuese. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla tha se është më mirë një gjykatë me 4 antarë sesa gjithmonë me shejtanin brenda. Ti drejtohemi me njëherë Komisionit të Venecias me qëllim që ky institucion i gjithë pranuar për opinionet objektive të japi vlerësimin e vet dhe i bashkohem në fakt vlerësimit të partnerëve tanë strategjik, Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe Bashkimit Evropian. Partitë Popullore Europiane konfirmojnë mbështetjen për integrimin e Shqipërisë. Nëpërmjet një rezolute u bëhet thirrje palëve politike në Tiranë të zgjidhin sa më parë krizën politike. Partitë Popullore kërkojnë miratimin e reformës zgjedhore me qëllim që të jepet fund edhe fenomenit të shitblerjes së votës. Partia Popullore Europiane ka miratuar një rezolut në të cilën konfirmon mbështetjen për Shqipërinë në rrugën drejt integrimit dhe gjithashtu i bën thirrje aktorëve politik që të zgjidhin krizën përmes dialogut. Partia Popullore Europiane, duke vlerësuar se Shqipëria po përballet me një krizë të thellë politike, nxit partinë në pushtet dhe opozitën në Shqipëri të ndërmarrin të gjitha përpjekjet për të tejkaluar menjëherë këtë krizë të thellë politike përmes dialogut. Risjell në vëmendje se adoptimi konsensual nga partitë politike i një reforme elektorale në përputhje me rekomandimet e OSBE Odirit që shtron rrugën drejt zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, përfaqëson një kusht të rëndësishëm për të ardhmen e vendit dhe integrimin drejt Bashkimit Evropian. Në rezolut gjithashtu theksohet nevoja urgjente që Shqipëria të sigurojë funksionimin e duhur të gjykatës kushtetuese dhe gjykatës së lartë, si dhe ngritjen e SPAK. Blerja e votave dhe përfshirja e krimit organizuar në zgjedhje është e papranueshme për standardet europiane. Nevojiten rezultate të prekshme dhe në kohë të hetimit të suksesshëm të përgjegjësve, përfshir edhe politikanët, zyrtarët e shtetit dhe grupet kriminale që janë përfshirë në blerjen e votës dhe krime të tjera elektorale gjatë zgjedhjeve. Shqipëria duhet sa më parë të ngrejë strukturën e specializuar për të luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar dhe të nisë procedimet penale kundër gjyqtarëve dhe prokurorëve që janë akuzuar për vepra të ndëshkueshme nga procesi i vettingut. Partia Popullore Europiane gjithashtu bën thirrje për progres të prekshëm në reformën e administratës publike, si një nga çështjet kyçe për Shqipërinë në rrugën e saj drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u takua me presidentin e ri të Partisë Popullore Europiane Donald Tusk.
Përmes një postimi në Facebook, Basha u shpreh se në bisedën me Tusk theksoi vendosmërinë e opozitës për të luftuar fort për plotësimin e detyrimeve që ka Shqipëria me qëllim hapjen e negociatave. Lideri i opozitës tha se gjeti mbështetjen e plotë të presidentit Tusk për të vendosur në Shqipëri standardet e Bashkimit Evropian, zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe ndarjen e politikës nga krimi. Ndërsa presidenti i Partisë Popullore Evropiane shprehu angazhimin për ta ndihmuar Shqipërinë në rrugën e saj të integrimit. Shefja e qeverisë gjermane Angela Merkel bëri të qartë se do të bisedojë intensivisht me presidentin Macron për të hapur negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kancelarja siguroi se do të diskutojnë kushtet e reja të zgjerimit, por pa prekur perspektivën europiane të Ballkanit Perëndimor. Kancelarja gjermane Angela Merkel do të bisedojë sërish me presidentin francez Emmanuel Macron për të krijuar kushtet për fillimin e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kështu u shpreh shefja e qeverisë gjermane pas takimit me homologun e saj kroat, Andrej Plenković, vendi i cilit do të marrë presidencën e Bashkimit Evropian 6 mujorin e parë të vitit të ardhshëm. Është e rëndësishme që ne të krijojmë kushtet për fillimin e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ne tani duhet të bisedojmë me Francën dhe këtë duhet ta bëjmë shumë intensivisht për të saktësuar elementet që duhen përmirësuar, që duhen ndryshuar në procesin e zgjerimit. Jemi të gatshëm të bisedojmë, duhet të ofrojmë vendeve të Ballkanit Perëndimor një perspektivë reale antarësimi. Pra nuk duhet të largohemi nga ato që kemi premtuar, në mënyrë që të ekzistojë një mirëkuptim brenda Unionit. Kjo nuk do të ishte mirë. Ne duam të arrijmë një marrëveshje për këtë sa më shpejt të jetë e mundur. Mbështesim planet e qeverisë kroate për të zhvilluar një takim të Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit Perëndimor gjatë presidencës së tyre. Është për të ardhur keq që nuk patëm sukses në Këshillin e fundit. Por për Zagrebin zyrtar, negociatat për Shqipërinë duhet të gjejnë zgjidhje përpara samitit të muajit maj. Për Kroacinë është veçanërisht e rëndësishme të gjendet një zgjidhje deri në samitin e Bashkimit Evropian në Zagreb në maj. Bëhet fjalë për vendimin e humbur për hapjen e negociatave të pranimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kjo duhet të ndodhë para samitit në Zagreb. Ne do të punojmë së bashku për të inkurajuar të dy vendet të ndërmarrin reforma shtesë. Ne do të përpiqemi të gjejmë një zgjidhje me partnerët në BE në mënyrë që hapja e negociatave dhe gjithashtu metodologjia e përcaktuar nga Franca të jetë mundur. Bashkimi Evropian tashmë lejon që shtetet anëtare të rihapin dhe të rikthejnë çështjet në tryezë nëse një vend kandidat nuk i plotëson kriteret. Jam i sigurt se së bashku me kancelarin ne do të kërkojmë mundësi për të çuar përpara procesin. Gjermania mbështeti fuqimisht çeljen e negociatave për Shqipërinë të bazuar në disa kushte të parlamentit të saj, por Franca e ka bllokuar procesin e zgjerimit të Unionit, duke paraqitur një qasje të re për të cilën ka shumë kritika. Policia ka zbuluar prova të reja në ngarkim të grupit kriminal Bajri. Në vijim të operacionit Oaz, uniformat blu kanë arritur të dokumentojnë të tjera krime të kryera nga pjesëtarët e grupit. Në bazë të provave të mbledhura, gjykata ka dhënë 10 masa të reja. Në operacionin e sotëm, policia ushtroi kontrolle në 6 banesa që u përkasin të arrestuarve. Në njërin prej tyre, në pronësi të infermieres Jonida Murati, uniformat blu gjetën dhe sekuestruan 9.000 euro. 5 nga antarët për cilët u dha masa e re e sigurisë ndodhen aktualisht në qeli. Policia e shtetit shprehu shqetësimin e saj pas vendimit të gjykatës së Elbasanit për Florencë Çapjan. Në një deklaratë zyrtare thuhet se gjyqtari Tomor Kulolli la të lirë një person me precedent penal, një kriminal që duhet dënuar për disa vepra penale. Vendimi i gjykatës së Elbasanit për të lënë të lirë Florencë Çapjan ka sjellë reagimin e policisë së shtetit. Përmes një deklarate për shtyp, policia shpreh shqetësimin dhe zhgënjimin e thellë nga gjykata që ditën e mërkurë vendosi të rrëzonte akuzat për Florencë Çapjan. Në një deklaratë thuhet se ai është person me rrezikshmëri të lartë në Elbasan dhe drejtuesi një prej grupeve kriminale për të cilët prokuroria kishte prova të shumta që vërtetonin përfshirjen në veprimtari antiligjore. Sipas policisë, Florencë Çapja, që i shpëtoi ndëshkimit të drejtësisë, akuzohet për atentatin kundër ish efektivit Fadil Mema në vitin 2005, por gjyqtari Tomor Kulolli vendosi të pushojë çështjen. Edhe pse vendimi nuk është i formës së prerë, policia deklaron se tashmë Çapja, person me rrezikshmëri të lartë, është i lirë. Vendimi i gjykatës erdhi 5 muaj pas arrestimit të Çapjas nga forcat Renea në kuadër të operacionit policor të koduar Krasta.
Ai ishte arrestuar me akuzën e vrasjes mbetur në tentativë, si dhe atë të mbajtjes së armë luftarake e municioneve. Një tjetër aksident me disa të plagosur është regjistruar mëngjesin e kësaj të enjteje në aksin Lezhë-Shkodër. Sipas policisë, 2 automjete u përplasën dhe për shkak të goditjes njëri prej tyre përfundoi i përmbysur në një ar. Uniformat blu bëjnë me dije se personat që ndodheshin në makinë kanë marrë dëmtime të lehta dhe fatmirësisht janë jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë në orët e mesditës një tjetër aksident ndodhi këtë herë në Fushkruj. Për shkak të shpejtësisë, një mjet tip BMW doli nga rruga dhe përfundoi në një servis aty pranë. Drejtuesi i mjetit nuk ka psuar asnjë lëndim, ndërsa nga përplasja janë shkaktuar dëme të shumta materiale. Sipas policisë, në momentin e aksidentit, drejtuesi i mjetit nuk ishte ndier mirë pasi i kishte rënë tensioni. Autoriteti kombëtar i ushqimit shton kontrollet në terren në prag të festave të fundvitit. Sipas drejtuesve të AKU-s, fokusi do të jetë tek stabilimentet e mëdha dhe veçanërisht tek ato që merren me produktet e mishit. Si çdo fundviti në prag edhe të festave të cilat rrisin konsumin ushqimor, Autoriteti kombëtar i ushqimit ka nxjerrë një urdhër për shtimin e kontrolleve në treg me qëllim rritjen e sigurisë. Kreu i AKU-s Robert Lili thotë se fokusi kryesor do të jetë tek stabilimentet e mëdha, ndërsa inspektorët do të jenë në terren në çdo qytet. Jo më larg se para 2 ditësh, kam nxjerrë një urdhër dhe kemi një fushat për kontrollet me rastin e festave të fundvitit dhe festave të Nëntorit. Kjo fushat do të shtrihet në të gjithë vendin, në të gjithë operatorët e biznesit ushqimor, kryesisht operatorët e tregtimit me shumicë dhe stabilimentet e përpunimit dhe të prodhimit të produkteve ushqimore. Po kush janë sektorët që paraqesin më shumë rrezikshmëri në tregun ushqimor? Sektorët më problematik janë sigurisht importuesit e mëdhenj të ushqimeve dhe stabilimentet e përpunimit dhe prodhimit të produkteve bujqësore. Ne do jemi në terren duke inspektuar çdo OBU e cila përbën cënim të sigurisë ushqimore. Toleranca do të jetë 0 ndaj të gjithë OBU-ve që tentojnë të prishin sigurinë e ushqimit në vend. Garantimi i sigurisë ushqimore është vënë gjithmonë në pikpyetje për shkak se trupa inspektuese AKU-s nuk mund të mbulojë të gjitha tregjet, ndërkohë që nga ana tjetër nuk kanë qenë të pakta rastet kur bizneset të mëdha serioze kanë abuzuar me cilësinë e ushqimit duke u penalizuar. Publikohen për herë të parë fotografitë panjohura të Edith Durham. Ato janë ekspozuar në Muzeun Historik Kombëtar në 75 vjetorin e ndarjes nga jeta të humanistes. Një ekspozit kushtuar humanistes Edith Durham në nder të 75 vjetorit të saj të vdekjes është çelur në Muzeun Historik Kombëtar. Edith Durham ka lënë pas një fond të pasur me foto gjatë udhëtimeve të bëra në zona të ndryshme të Shqipërisë. Pra është në radhë parë një dëshmi e arkitekturës së qyteteve tona, të urave, të rrugëve të Shqipërisë, të kostumografisë, një Shqipëri të cilën ne nuk kemi arritur që ta njohim drejt për së drejtë. Por ndërkohë, për drejtorin e Muzeut Historik, kjo figurë duhet njohur nga të gjithë, pikërisht për përpjekjet që ajo bëri për njohjen e Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Ka bërë Shqipërinë ose ka përfaqësuar se ka nxjerrë imazhin e Shqipërisë atëherë kur nuk kishte Shqipëri, kur Shqipëria ishte ende në robërim osmane. Ajo u përfshi drejt për së drejtë në libra dhe në propagandimin e etnisë shqiptare, si një etni e veçantë që duhet të ketë drejta të barabarta. Shumë prej fotografive publikohen për herë të parë për publikun shqiptar, ndërkohë që qëllimi i muzeut është që këtë ekspozit ta shëtisë edhe në qytete të tjera të vendit. Shikues nderuar, ishte gjithçka për edicioni informativ të orës 15 këtu në Vizion Plus. Bashkë kemi përfunduar këtu. Mirupafshim.